është ora 4 e mëngjesit. Dhe testi I madh është në 8 orë. E ndjekur nga një recital piano. Ju keni studiuar dhe luajtur për ditë të tëra, por ende nuk ndiheni gati për asnjërin. Kështu që çfarë mund të bëni më së miri? Mund të pini një tjetër filxhan kafe dhe të kaloni orët e ardhshme duke u sforcuar dhe praktikuar. Por, besojeni ose jo, mund të jetë më mirë të mbyllni librat. Të lini më njanë muzikën dhe të shkoni të flini. Gjumi zë gati një të tretën e jetës sonë, por shumë prej nesh I kushtojnë çuditërisht pak vëmendje dhe kujdes gjumit. Kjo neglizhencë është shpesh rezultat I një keqkuptimi të madh. Gjumi nuk është një kohë e humbur, ose thjesht një mënyrë për të pushuar, kur e gjithë puna jonë e rëndësishme është kryer. Përkundrazi, është një funksion kritik gjatë të cilit trupi juaj balancon dhe rregullon sistemet e tij jetësore, që ndikojnë në frymarrje dhe rregullimin e gjithçkaje, nga qarkullimi I gjakut tek rritja dhe sistemi imunitar. Kjo është e mrekullueshme, por ju mund të shqetësoni për të gjitha këto gjëra pasi të keni kryer testin, apo jo? E po, mos u nxitoni. Rezulton se gjumi është gjithashtu vendimtar për trurin tuaj. 1/5 e gjakut qarkullues të trupit tuaj kanalizohet në tru teksa ju I largoheni gjumit. Dhe çfarë ndodh në trurin tuaj ndërsa flini, është një periudhë intensive aktive e ristrukturimit që është thelpsore për mënyrën se si funksionon kujtesa jon. Në shikim të parë, aftësia jon për të kujtuar gjërat nuk duket as pak mbreslënëse. Psikologu I shekullit të 19, Herman Ebbinghaus, demonstroi se ne zakonisht harrojmë 20% të materialit të ri brënda 20 minutave të para, një fenomen I njohur si kurba e arresës. Por kjo humbje mund të parandalohet përmes konsolidimit të kujtesës, procesit me të cilin informacioni zhvendoset. Nga kujtesa jonë afat shkurtër në kujtesën tonë afat gjatë më të qëndrueshme, ky konsolidim ndodh mendimin e një pjesë të madhe të trurit të njohur si hipokampus. Roli I tij në formimin e kujtesës afat gjatë u demonstrua në vitet 1950 nga Brenda Milner në hulumtimin e saj me një pacient të njohur si HM. Pasi I hoqi hipokampusin e tij, aftësia e HM për të formuar kujtime të reja afat shkurtra u dëmtua, por ai ishte në gjendje të mësonte detyra fizike përmes përsëritjes. Për shkak të heqjes së hipokampusit të tij, aftësia e HM për të formuar një kujtim afat gjatë ishte dëmtuar. Gjithashtu ajo që zbuloi ky rast ndër të tjera, ishte se hipokampusi ishte I përfshirë në mënyrë specifike në konsolidimin e kujtesës afat gjatë. Kujtesa si faktet dhe konceptet që duhet të mbani mend për atë provë dhe jo memoria procedurale, si që janë lëvizjet e gishtave që duhet të zëtëroni për një recital, gjetjet e Milnerit së bashku me punën e Eric Kendall në vitet 90, na kanë dhënë modelin ton aktual se si funksionet e procesit të konsolidimit funksionojnë. Të dhënat shqisore fillimisht transkriptohen dhe regjistrohen përkohësisht si memoria afat shkurtër. Prandaj ajo udhëton në hipokampus, i cili forcon dhe rrit neuronet në atë zonë kortikale. Fal fenomenit të neuroplasticitetit, formohen sytha të rinj sinaptik, që lejojnë lidhje të reja ndërmjet neuroneve dhe forcojnë rrjetin nervor ku informacioni do të kthehet si memorie afat gjatë. Kështu që pse disa gjëra I mbajmë mend mirë dhe disa gjëra të tjera nuk I mbajmë mend mirë? Epo ka disa mënyra për të ndikuar në masën dhe efektivitetin e ruajtjes së kujtesës. Për shembull, kujtimet që krijohen në kohë ndjenjash të forta emocionale apo dhe stresuese, do të regjistrohen më mirë për shkak të lidhjes së hipokampusit me emocionet. Por një nga faktorët kryesor që kontribuon në konsolidimin e kujtesës tonë është e gjeta, një gjumë I mirë natën. Gjumi përbëhet nga 4 faza, më të thellat, prej të cilave njihen si gjumi me valtë nga dalta dhe lëvizja e shpejtë e syve, EEG,
Pajisje që monitoron njerëzit gjatë këtyre fazave ka treguar impulse elektrike që lëvizin midis talamusit dhe korteksit të hipokampusit të trungut të trurit, të cilat shërbejnë si stacione përcjellëse të formimit të kujtesës. Dhe fazat e ndryshme të gjumit kanë treguar se ndihmojnë në konsolidimin e llojeve të ndryshme të kujtimeve. Gjatë gjumit me val të ngadalta, memoria deklarative shifrohet në një depo të përkohshme në pjesën e përparme të hipokampusit. Përmes një dialogu të vazhdueshëm midis korteksit dhe hipokampusit, riaktivizohet në mënyrë të përsëritur, duke nxitur rishpërndarjen graduale të tij në ruajtjen e kujtimeve afatgjata në korteks. Gjumi I REM, faza në të cilën ndodhin shumica e ëndrave, nga ana tjetër, shoqërohet me konsolidimin e kujtesës procedurale. Kështu që bazuar në studimet, shkuarja në gjumë 3 orë pasi të keni mësuar përmendësh formulat tuaja dhe 1 orë pasi të keni praktikuar instrumentin tuaj, do të ishte gjëja më ideale. Kështu që shpresojmë se mund të shihni tani se ti bëni skip gjumit, jo vetëm dëmton shëndetin tuaj, por gjithashtu I ul gjasat që ju të mbani mend të gjithë njohurit dhe praktikat nga nata e kaluar. Kjo I shkon edhe për 7 shprejes, flisë e kalon. Kur mendon për të gjithë restrukturimin e brëndshëm dhe formimin e lidhjeve të reja që ndodhin gjatë gjumit, mund të themi me plot gojë se gjumi I duhur do t'ju bëj zionit çdo mëngjes me një tru të ri dhe të përmirësuar. Gati për të përballur me çdo sfidë përpara. Kështu që miq, gjumi I natës është shumë I rëndësishëm. Mos harroni të flini, okay?